Tentim goditje nga Uhu! Numri 5 i skuadrës së Mundësi për Fasader Çaushi çfarë goditje! Mundësi tani për skuadrën e Fasader Çaushi çfarë Mundësi e humbasin Vazhdojnë Shala GT të dashur shikues. Një pasim fantastik. Goditja! Po të në një. Mundësia për Fasader Çaushi. E ndal si duhet Dren Gjishat. Pasim të bashkëlojtarit të tij një goditje. Predh. Mundësi në anën tjetër të shohim Ardi Thaçi sërisht. Bukur! Ardi Thaçi! E gjen golin e barazimit për skuadrën e tij në minutën e 14, pothuajse një minutë para Mundësia tjetër për Fasader Çaushi dhe me gjithë top futet në portë Pajtim. Pa ndërhyrje të palejueshme sipas Dashurim Kryeziut një goditje që vjen. Dhe tani mundësi në anën tjetër, goditje. Ndërhyrje e palejueshme ishte kjo për ju, për referë mundësia në anën tjetër.